Ka filluar sot rehabilitimi i gjysmës tjetër të autostradës që është drejtimi nga Durrësi në Tiranë. Dje ka përfunduar faza e parë e riparimit të gropave dhe riveshjes me asfalt të drejtimit nga Tirana në Durrës. Punimet kanë nisur sot tek ura e Dajlanit dhe do të ecin në drejtim të Sukthit. Ndërkohë, të gjitha automjetet që sot janë drejtuar ose do të drejtohen Tiranës, do të devijohen tek rruga kombëtare drejt Shijakut, nga ku do të hyjnë në autostradë në mbikalimin e Sukthit. Autostrada Durrës-Tiranë përgjatë fundjavës qëndroi e hapur pasi punimet për rehabilitimin e saj u pezulluan përkohësisht për të filluar përsëri të hënën. Ndërkohë punimet e djeshme nisën nga mbikalimi i Shkozetit për të përfunduar tek ura e Dajlanit. Në këtë mënyrë përfundoi faza e parë e rehabilitimit, ajo e drejtimit nga Tirana në Durrës. Punimet prekin pjesën e autostradës nga Durrësi deri në Kashar në të dyja drejtimet e saj. Autoriteti Rrugor Shqiptar, institucioni i cili ka nën administrim këtë aks rrugor dhe rrugët e tjera të karakterit kombëtar, ka financuar ndërhyrjen riparuese me anë të një fondi prej rreth 615.000 eurosh, pjesë e projektit kombëtar për mirëmbajtjen dhe rritjen e sigurisë në rrugë, projekt ky i mundësuar nga fondet e Bankës Botërore. Mësohet se në total do të asfaltohet një sipërfaqe prej më shumë se 31.000 metra katror. Para disa javësh punimet nisën nga Kashari në drejtim të Durrësit dhe dje ato përfunduan për njërin drejtim të autostradës. Sot në orën 6 të mëngjesit ka nisur puna për drejtimin tjetër, pavarësisht pranisë së policisë rrugore e cila u kishte ardhur në ndihmë drejtuesve të automjeteve gjatë devijimit të trafikut, pengesat në qarkullim kanë qenë të mëdha.